Ky sezon veror e gjen shëngjinin paroje bregdetare. Report TV kreu një vëzhgim për gjatë vijës bregdetare nga rana e hedhun deri në Kune, ku mungojnë rojet bregdetare. Edhe ata pak operator turistik që kanë vendosur kullat, nuk kanë vrojtues plazhi. Pushuesit thonë se ndjehen të pasigurt, pasi nuk kanë munguar rastet kur kanë rrezikuar të mbyten në det. Këtruaj patjetër, le dash ka pas. Po kullat janë bile. Unë kam dashë të marr kombani një barkë këtu për me pasur jetën me familjen, pa marrë dhjetë atje, mora policinë, nuk kam kalmon në fakt. Se kjo është këtu myt. Duhet këtruaj patjetër. Po s'ka, nuk ka roje, kur nuk shoh. Ka shumë gjëra që janë bllogut. Roje të bregdetar kanë ikur drejtim paditur. S'ka roje? S'ka roje. S'kam parë, ka 3 ditë. Roje do të jetë. Nuk ka fare. S'ka fare, s'kam parë. Ku këto kullat janë? Kullat? Kullat janë kullat. Qëndrojnë kullat. Bosh. Po bosh, qëndrojnë. Nëse mund të bie stuhi sot, pas një ore. Kullat e kena, po e kena janë çuar kullat për aktarët, janë vetëm për armë, s'ka më gjatë tjetër. Nën kryetari i bashkisë Lesh tha se do të ushtrohen kontrole dhe do të vendosen gjoba ndaj subjekteve që shfrytëzojnë plazhin dhe nuk e respektojnë kriteret e përcaktuara në kontratë. Edhe roja bregdetare do të marrë përgjegjësinë, por edhe subjektit do i hiqet automatikisht kontrata. Kjo sa i përket edhe pjesës së rojës bregdetare, edhe pjesës së etapave të sigurisë që do vendosin për trurit perimetrin deri në 200 metra ku lejohet zona për të notuar përpushusit. Gjitha instrumentat të cilat do të bëjnë këtë kontrol, pa tjetër që janë dhe janë në levizje, duke nisur edhe nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit, duke nisur nga Bashkia Lezhës, duke nisur nga Policia Kufirit dhe Policia Shtetit. Kjo është një problematike trashëguar ndër vite. Subjektet private nuk respektojnë ligjin për të punësuar rojet në plazhet private.